Sidi. E mbyllot me dën. A dën. E ti lloj me. A dën, a dën. Me an? Po. Ose vitë po grofet. Ose me z. Me z. A. Zebra. Bravo. Zjebe. Zus. Zagar. Zanzibar. Yes. Zis. Yeah, yeah, oh, më the Zana. Bravo. Zift. Zotri. Zbër. Ziliqar. Zao. Zonjush. Dhe Zao, së quet. E shte imër pra? Së quet pra imër përveqër. Po pse i përveqër? Fjall. Fjall. Ma i është dyer i përveqër. A i shdy... A i shdy dyer i përveqër. Të quni. Na, me zë. Po. Zdruk. Bravo. Zal. Zetar. Zili. Zoologjik. Zdroms. Zjarë. Maru nga që. Zapata, ja. Zagar. Zapata. Ja, ja, e kam thënë zagar. Zagar. Shifën i ta një zdruk. Ka thënë e fjallë me zë. Zafir. Zoraj. Zoraj. Ani, jepi, zoraj. Ani, zoraj, dama. Zoraj. Zoraj. Unë ka. Zog. Okej. Zor. Zorazhi, po të zorë. Si ditë e ajë, do një ideja ka sa. Një pjatë, bra. Na zemra. Zë. E, bravo. Ha, unë e kam. Ha. Zonjush. Mariana. E, ju do. Ato që janë, më shumë pjekura më më deni mua, ato me gjak. Leshe i poqët. Ku që janë më shumë? Jo, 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 ja tënë me gjak. Hmm. Apo. Që një rëzë e bashkë? Zotë. Unë e kam? Ti. Apo i kam Mariana? Jo, jo, unë su të zdojnë. Okej, zarf. Zambak. Zarf. Më përqeu e. Zolomba. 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 Zambak të ti? Zëmbyll. Ziliqar. E kam fanë. Zëmbyll mi? Zëmbyll. E, për bravo, s'pa se të me jave zëmbyllun. Zith. Se jam e qikë ty. Ska që? Zëmbyll. Zëmbyll, që zëmbyll. Pa e po këto jam. Po Ziz është marka, po. Au. Ziz është makina. Edhe Zizin e thash unë që në fillim, po. Është marka, është marka. Smaq uajtë të ndrova. Zikante. Zik, qërë? Zik blu. Zik kuq. Mund të shkurtosh edhe të një ndrevi. E. Zombi. Bravo. Bravo. Zazak. Zirkon. Së shkete e lëdilon. Les drops. E bukur. E kam thënë. E di, e di. Unë i kas. Zebra. E thonë. Oh. Asën e para. Qaj? Nga një fantazëm. Po të shë i blodaj? Jo, jo. Se është bënda. Ku ka ka? Mama mia shumë në zintet. Kater. Zerdeli. Masaj, me isë i shumë atë që të mishë. Versioni. Bravo. Tjegi. Pes. Zbutje. Stuthje. Zbutje. Zbutje. Ua, la, na. Zudjel. Yes. Zulu. Zbardhim. Zbardhim. Si vjen e shkëtë. Zakon. Bravo. Vedhe më përnë të gëtë gjemë shqipë. Yes! Bravo! Zyrtar! Gjerë do të thotë zyrë e gjitha u do gjë. Zana. Zgulldup. Zana. Zgulldup. Zgullup. Zgullup një animal, zgullup. Për zotin, po, zgullup. Zgullup, zgullup, njësa ja. E kam unë? Pa. Z, zëri. Zëri të dëgjo. Zullum qak. Zullum, pra? Zullum e këna. Ashtë në zullum, ja. Zarf? E ka shumë. Zonte? Da galim zonë. Dërzarës, ha. Zotësi. Zamfirë.
Është tam. Zonë. Ha? Zonë? Zonë e kuqe. Pa. E kisha e humba. Yes. E? E? 4, 3, 2, 1, upe. Zotrim. A i zotri, i zotri me... E, zotrim. Ja, po, ja, ja. E zotroj. Po zotri, pra, zotrim. Zotri është tjetër me po, zotri është një zotri. Qatë njëse me zotri, ti mund t'i shtosh i parë këtes. I ku t'asht e ato, se përstaj dentist, dental, dentuf, nga bënd gjitha. Zeman. Zeman. Qërë zemanin? Zeman, zaman, bu zaman. Zemër mirë. Zemër keq. Zemër. Zemër keq. Zemër doja të thoja. Zemër mirë. Zemër disi disi. Zemër mirë. Zemër neutral. Zgavlim. Ka ke më zgavlim? Zgavlim. Se si ka Marianën? Aha. Gjeta. Zvicarian. Zgjim. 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 Që zjojsh, për kusht dhënë? Zgarë. Pes. Zambak. E tham. To lullet ikën. Zambak, zëmbyll, zërdeli. Zëmbyll, zërdeli. Katër. Zonë, jo. Me zonën ma fute pra, e mund bumba zemrën, e kisha zemrën ngoj. Ah, sa e nxek! Aqe! Aqe! Je! Zjarë! Si kemi arre këtu? Shtë në zjarë? Ja. Jo, jo, nuk atë në zjarë. Me kam të në zjarën. Kur, më? Për zotën, zjarë ka ikur. Ikim. Êshtë gjikur zjarë. Zdruma la kalëgji. Që i lipite. A kishë në e fjallë djetër? Ja. Arë, jo, se të ta kisha thëmë. Maru, ka që janë fjallë? Një ty një ati do e kisha thëmë për barazi, po të në kishin arë. Maru anë zët, i thamë. Ka që, s'ka maza, jesë që s'di ma, po ka që ka. Fitohë, omra. Të kjo, s'pun të shpik të fjallë të rejë. A kishë në e A kishë në e tjetër ti? Po, në e të një. Pe. Kër filloj këtu në Ja kena thano për e zare. Kësë për në të dhe zikallë të një mundur. Se nga Zuzka, Zuzari. Apo ja, që tjetë, Zuzari shajtë duke. Ka qenë dhe Zuzk, që nuk e kemi fërë. A, Zuzari, pa. Parë, parë. Nga Zuzk. Parë. Qa fjale, Zuzk. Prit, edhe unë përmendojmë të gjemë një tjetër. Nuk është e vërdet që kam baruar. Ka një 2-3 tjera. Një gjemë. Zbukurit. Bravo, ja, shikon. Zbukurim, zbardhim, gjitha këto me zbërë. Zverdh, zskuq. Zbardhje, zverdhje. Zverdhje, zbardhje, zskuqje. Gjitha këto bën, i fanë. Zskuqje, s'është me zskuqje. Zskuqje, u si duhë, bërë, dhe me së në të se, me zi ka me të kuptu. Zozare. E tha për? S'ka për më mëllë. Kaq. Zalam. Super. Super Mami. Super Duper. Super Mami. Zegzi. Zegzi. Zeg. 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 Zeg mrapsh. Zeg mrapsh. Shpull. Si kena arru Zenitin e pa thonë Zenitin. Zenit, bravo. Dhe mi marrë. Nga përdojnë me sponsorit? Ja, përdojnë, pa, është dhe fetë. Gja kënë tash. Asë e lëbarin për shku më parë. E? Ja, u lëbë në lëbë. Do pësëm këta ikon, si përfundon me këta ikon, kush po e merë? Këto ja, nuk e zhjetë. Nesë dhe kena, të përmë.